Gjykata e Beratit ka dënuar me 17 vite burgim dashuri shkurtin, e cila trafikoi për prostitucion nusën e djalit të saj. Ti do të vish në Itali dhe po hape gojën të shkosh në polici, ne do të vrasim maman. Ka qenë ky kërcënimi që i është bërë të res me iniciale MS. Kjo e fundit ka deklaruar se rreth muajt shkurt të vitit 2018, ka qenë e papun dhe asistuar nga shërbimet sociale të qytetit të Beratit, është njohur me të pandehurin me iniciale EMA, njohje cila pas pak kohësh është zyrtarizuar dhe në familjet e tyre. Pas përfundimit të ceremonive për kaca, ajo ka shkuar të jetoj tek banesa e të fejuarit, i cili përgjithsisht e trajton të mirë, por shumë shpejt nisën dyshimet për sinqeritetin e të pandehurit, ku gjatë një bisede në rrjetin social Facebook, ajo ka zbuluar planin e thurur nga bashkëshorti i saj dhe nëna e tij për ta dërguar në Itali. Gjatë hetimeve, prokuroria arriti në përfundimin se ka prova të mjaftueshme se pandehura dashuri shkurti, në bashkëpunim me shtetasit me iniciale EM dhe FD, ka transportuar në Itali nusën e djalit me qëllim shfrytëzimin për prostitucion. Nga Berati është transportuar në Vlorë e më pas në shtetin italian, përmes fshehjes duke ndaluar të takonte dhe komunikonte me persona të tjerë dhe familjar, duke e detyruar që t'i bindej çdo urdhri të dashurisë shkurtit. Kjo e fundit akuzohet për veprën penale, trafikimi personave të rritur.